Që në muajin shtator të vitit që lan pas, ka nisur puna për rikonstruksionin e çerdhes në qytetin e Ersekës. Ka më shumë se 20 vjet që nuk ka një të tillë për fëmijët e grup moshës nga 0 deri në 3 vjet. Nga kërkesat e vazhdueshme të prindërve pranë bashkisë Kolonjë, pritej që të hapej në muajin janar. Sipas nënkryetares së kësaj bashkie, Brikena Ali, për shkak të mungesës së shtretërve, pritej që të hapet në fillim të muajit mars. Vetëm gjë që mungon çerdhes është disa krevat për fëmijët dhe për bebat që do shkojnë aty, të cilët me shumë mundësi i kemi siguruar dhe bëse data 1 mars, qerdhen da gjë e hapur, çdo gjë është mbyllur, është miratuar dhe buxheti për qerdhen, pra është përcaktuar, do të qajmë shumë shpejt krevatët dhe pajisjet e tjera që është një tip rrethimi për fëmijët që do jetë me lodra peluche kryesisht, dhe televizori i madh, i cili do shërbej për të parë fëmijët bëjnë bengon apo tufon gjithë kohës. Kështu që data 1 mars do na gjejmë me qerdhen të hapur. Kushtet e kjo çerdhe do të jenë maksimale për të siguruar vogulushve një ambient ngrohtë dhe komod. Është bërë shtrimi me parket dhe vendosja e ngrohtësave. Kjo çerdhe do të mirpres 20 fëmijë. Është një financim i vetë bashkisë, por sipas nënkryetares, ju është bërë një thirrje të gjithë bizneseve dhe atyre që duan të dhurojnë për çerdhe një krevat ose çfarë ju duket atyre e arsyeshme të kontribuojnë për fëmijët e vegjël.